Egjiptianët po presin publikimin e rezultateve të zgjedhjeve presidenciale të shtyra disa herë nga autoritetet. Sipas njoftimeve, nuk pritet që publikimi të zgjas shumë, pasi Komisioni i Zgjedhjeve shqyrtoi edhe ankimimet e fundit të dy kandidatëve. Mohamed Mursi, vllazërisë myslimane, dhe ish-kryeministri Ahmed Shafiq kanë pretenduar të dy fitore, ndërsa kanë premtuar formimin e një qeverie të bashkimit kombëtar. Mirëmbështetës të tyre kanë kaluar natën në qendër të Kairos, ndërsa tensionet politike në vend janë rritur ndjeshëm. Korrespondentët thonë se atmosfera ka qenë paqësore por e tendosur. Shumë njerëz vazhdojnë të kenë dyshime të forta për qëllimet e elitës ushtarake në pushtet, që i dha vetes më shumë fuqi javën e kaluar pas vendimit të gjykatës kushtetuese për shpërndarjen e parlamentit të dominuar nga islamistët. Të premten përmes një njoftimi, Këshilli i Lartë i Forcave të Armatosura i kërkoi dy kandidatëve të pranojnë rezultatin, pavarësisht se cili do të jetë ai.